Nuka pace padreci, nuka zgjedhje padreci, nuka e nuk do të ketë në Shqipëri proces normal politik, as marrëveshje politike me opozitën dhe aleancë qytetare për mbrojtjen e demokracisë, pa u vendosur drejtësia, pa u ndëshkuar kriminelët. Nuk do të pranojmë kur që kriminelët jenë rrugë, që trafikantët jenë rrugë, që ministrat jenë pushtet, që Edi Rama jenë në selinë e ti, ndërkohë që ata që luftojnë për liri e demokraci, përndiqen, burgosen dhe dhunohen. Kjo ka marrë fund. Vendet do të ndrohen shumë shpejt. Shqiptarët e lirë do të marrin shumë shpejt fatin në dorën e tyre. Dhe drejtësia e pavarur shumë shpejt do të bëjë detyrën për cilën është penguar tash 3 vjetë nga banda kriminale në pushtet. Është penguar për arsyet që dëgjoj gjithë bota, është penguar drejtësia, është kapur drejtësia për të mbrojt Edi Abdylajin, Astrid Ramën dhe gjithë kriminet dhe politikare dhe shkrirë në një. Por kjo orë, po merë fund, do të aqlirojmë drejtësin, do të qojmë parasaj, do të aqlirojmë politikën nga krimi. Rama ik! Rama ik! Rama ik! Rama ik! Zërë dhe motra, largimi i Edi Ramës është sot kushtrimi çdo shqiptari, është kushtrimi i gjithë atyre që duan ligj, drejtësi, duan zgjedhjet lira, duan të jetojnë me nder dhe dinjitet, pavarësisht bindjeve politike. Por largimi i Edi Ramës është vetëm fillimi. Ne na duhet që zbashku të ndërtojmë mbi gërmadhët e kësaj krizet pa precedent. Themelet e forta të grejinës demokratike që kur më asnjë parti politike, asnjë grup individësh, mos t'je në gjendje që ta shkrin shtetin e shqiptarve në njëshme krimin si që bërë Edi Rama. Të mos t'je në gjendje t'ju vjedhin shtëpit tuaja, pronat tuaja, dignitetin tuaj, nderin tuaj, të ardhmën e fëmijëve tuaj, me një grusht oligarkësh grabiçar. Ndryshimi nuk do të zgjas nëse nuk do të jeti thellë. Ndryshimi nuk do të jeti vërtet nëse nuk japim fund pa ndëshkueshmërisë së Edi Ramës dhe krimit të organizuar. Ndryshimi nuk do të punoj për gjithë shqiptarët në qovë se që këte e tutje, qeverit e shqiptarve, parlamentet e shqiptarve, nuk do t'jenë të varura vetëm nga vota e mirë e shqiptarve. Për këtë, ne duhet shkulli me rëjnë të keqen e madhe, që u rritë, u forcua, e u bënjish, me shtetin dhe pushtetin e Edi Ramës. Ne do të bëjmë të mundur me besimin dhe shpresën që kjo lëvizje madhështore i fali çdo shqiptari me energjin, me besimin tek vlerat themelore demokracisë, të shtetit të drejtës, që kur më pushteti mos të buroj nga krimi, por vetëm nga vota juaj. Vetëm kështu do të garantojmë një herë e përgjithmonë që Shqipëria mos të jetë më ajo që duan këta: Edi Rama, Astrid Abdylaj, Shullazët, Habilajt, kriminerët dhe politikanët dhe oligarkët grabiçar, por që të jetë Shqipëria e gjithë shqiptarëve, Shqipëria si Europa. E duam Shqiprin si gjithë Europa! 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 Vlezër dhe motra, basti i vetëm i Edi Ramës është
është që kjo protest madhështore sonte të degeneronte në dhunën e planifikuar nga provokatorët e Edi Ramës, nga veglat e tij qorre. Dhe tani, duhet ju a them fare qartë sepse je hona e Bildit, je hona e 339-ës, tashmë në Shqip, në Anglisht, në Gjermanisht dhe çdo gjuhë perëndimit, ka kapërcyer kufit e Shqipërisë, nuk ka burr dhe grua shteti që nuk e di se çfarë banditi është kryeministri i Shqipërisë. Ndaj, e vetëmja mënyrë për të hequr vëmendjen, e vetëmja mënyrë për të mbytur këtë zhurm, ishte skenari turpshëm i provokimit të dhunës dhe kur në këtë protest, më të madhen, më qytetaren, më giganten, më europianen, RAMAIK! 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 Ti dhe i shërbëtorve të ti dështoj me sukses të plot plani për të requr vëmendjen nga skandali që sot e të gjonet me ruar gjithë Europa. Dështoj sot ju theme përgjësi të plot se tiktaku i orës e diramës pëmbaron në qdo kancelari të Europës dhe të përëndimit. RAMAIK! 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 Daj, asgjë nuk e shpëton dot më, nuk e shpëton dot më miqtë e ti kriminel, nuk e shpëton dot më policët e korruptuar dhe ministrat e zhytur në korrupsion, nuk e shpëton dot as lakejt e blerë me miliona euro të vjedhura shqiptarve, asgjë nuk e shpëton dot më Edi Ramën nga verdikti i një populli europian. E duam Shqipërinë si gjithë Europa! E duam Shqipërinë si gjithë Europa! E duam Shqipërinë si gjithë Europa! E duam Shqipërinë! Duat ju falenderoj nga zemra që ju përgjigjet thirrjes time dhe kushtrimit tim për dalë në protest burra dhe gra me fmi për dore. E gjithë bota son të she kontrastin midis popullit e Europian Shqipëris. Dhe bandës më anti-europiane, më anti-amerikane, më anti-perendimore, bandës despotike kriminale të Edi Ramës, ndaj sonte me zërat e gjokseve tuaja, me këtë prani oqeanike, me këtë shesh të liris, dijeni, dëgjojeni, kujtojeni shumë shpejt, sonte pavullosim vdekjen politike të organizatës kriminale të rilindjes. RAMAIK! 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 I dështuar është edhe projekti për zgjedhje pa opozitën, për votime në shtetërrëthim, për shëndes nga zemra qytetarët, aleancën qytetare për mbrojtjen e demokracisë. Ne do të mbrojmë demokracinë,
Ne stop plan të Shqipëris, do të mbrojmë rendin kushtetus, do të mbrojmë liqëperin, e vërteta ka da në shesh, e vërteta është të kraun tuaj, e vërteta është të kraun ton, e drejta është të kraun ton, ligji dhe kushtetuta është të kraun ton, me dimër e Zotit madh, asgjë nuk në ndëllë në mërshin ton, drejt fitores, rama ik. Por ne jemi ndryshe nga banda e kriminelve në pushtet. Ne do të bëjmë gjithçka që rënja e kësaj kupole kriminale dhe triumfi qytetarëve i demokracisë binar kushtetin të vi pa kosto për asnjë qytetar dhe qytetar shqiptar, sepse largimi i sigurt, i vendosur, i Edi Ramës nuk ja vlen fije e flokut të asnjërit prej jush, Rama ik! Daj, duke e shprehur miljoni time të thellë, që keni ardhur bashkë me familjet tuaja sonte këtu, për mundësinë brillante që i ofruat botës të shohë sonte, kontrastin midis Europës në shpirtrat tanë dhe krimit në shpirtin e kupolës, ndizin i dritat, ngrinin i lartë shpresën e shqiptarve. Të gjithë e duam Shqipërinë si gjithë Europa. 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 E bëjmë të betejë për vlerat europiane. Ne bëjmë të betejë për fëmijët tanë. Nuk ka forcë bitok në ndaloj. Gati jemi, në këmb jemi, të vendosur për të quar betejën të rifund. Po për jo! Po për jo! Po për jo! Në çdo qytet, në çdo lagje, ne do të mbrojmë demokracinë, ne do të mbrojmë kushtetutën, sepse duke mbrojtur kushtetutën dhe demokracinë, duke mbrojtur ligjin, edhe kur ata që kanë për detyrë janë bërë antiligji, jemi garancia e vetme që mbrojmë pragjet e shtëpive tona, fëmijët tanë, familjet tona, Rama ik! Vlezër dhe motra, një projekt i thellë ndryshimi na pret. Së bashku do të hartojmë, së bashku do të votojmë. Ju meritoni dhe do të keni ndryshimin që keni ndërruar për 30 vite. Shqipërinë Europiane, Shqipërinë e shpresës, Shqipërinë e shtetit të drejtës, Shqipërinë e qeverisjes, të njerëzve, nga njerëzit dhe për njerëzit. Gati jemi të afrojmë, gati jemi të bëjmë realitet, bashkë me ju, me çdo shqiptar, por së pari duhet të çojmë deri në fund betejën tonë për largimin njëherë për gjithmonë të së keqes. Ndaj ju ftoj, sonte, në këtë natë, kontrastit jashtëzakonshëm midis Shqipërisë Europiane që është kyshesh dhe kupolës e krimit të fshehur në vrimat e miut, të zotohemi së bashku këtu
se hapat e fundit të kësaj betaje, do të na gjejnë më të vendosur, më të bashkuar, më të vendosur se kur. Ramaik! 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 Mesajin sonte, po kumbon në Berlin, po kumbon në Washington, po kumbon në Londër dhe Romë, po kumbon në Paris dhe Bruxelles, ja cili është populli Europian i Shqipërisë. Shqipëria Europiane është të një parasyve të botës, ndizir i dritat, ndizir i dritat. Dhe jepini mesajin tuaj për botën që përëndjek live. Dizin i trita! Me përëni të të gjojë Europa dhe bota! Live, tani, jepini mesajin tuaj! E kanë kuptuar se largimi e Diramës është domos doshmëri. Sonte e kanë konfirmuar se për shqiptarët janë vlenë bashkohën të bedej. Kjo falë jush, falë këti bashkimit jashtë zakonshëm, falë këti mesajë Europian, a ka popull në Europë, që të bashkohet kësisoj, si bashkohemi ne, ku një qeveri e krimit refuzon standartin Europian. Jo, do të kishin marë për para me gjithë shka, por sonte nuk është ajo natë. Ajo natë e ajo ditë e shpresës po afron. Sonte është nata, kur e gjithë Europa, kur e gjithë perëndimi, e ka kuptuar, se të largosh e Diramën nuk është vetëm e rëndësishme për të shpëtuar demokracinë shqiptare. Nuk është vetëm e domosdoshme për të ruajtur stabilitetin. Se të largosh e Diramën nuk është thjesht dhe vetëm një detyrë për mbrojtjen e sigurisë dhe të interesave geostrategjike të perëndimit. Por se të largosh e Diramën është një mision për të ndihmuar popullin Europian të Shqipëris, Ramaj! Ndaj, dua t'ju ftoj miqtë mi, ta vazhdojmë rezistencën tonë, përballjen tonë, betejën tonë që po shkonë drejt fitores së sigurt të Shqipërisë së vlerave, të Shqipërisë europiane, të Shqipërisë demokracisë, mbi Shqipërinë e krimit, mbi Shqipërinë e avtylajve, mbi Shqipërinë e lalve, mbi Shqipërinë e ajdutve dhe kriminelve, me në krye Edi Ramën. Ta vazhdojmë dhe do të vazhdojmë orë pas ore, ditë pas dite, qytet me qytet, fshat me fshat, deri fitore, Ramaik! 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 Por ky mesazh sonte, që e ka kuptuar gjithë bota, ky dështimi turpshëm i planit kriminal të kriminelve në qeveri, për ta shndruar këtë oqean shpresë në një skenar dhune, është po kështu një detyrë e madhe për mua, për Partinë Demokratike, për gjitha latët tanë, për opozitën, që t'i prim betejës tonë, t'ju prim ju, dhe unë ju siguroj, ju garantoj, se do t'i prim
Meç do kusht, e meç do çmim. As një hap pas, Ramai! Nuk do t'ju praktisim dhe nuk do t'ju shkelen. Nuk do t'a kthejmë kur të energji dhe besim në një kapital për të negociuar në tavolinën e pisët pazarit politik me Edi Ramën. Ju a them sënë të qartë dhe prerë, tani që çdo kush e di atë që ne 6 vite denoncuam, se Edi Rama është një hajdut dhe një kriminal gjakftot që për karrikën e ti, për pushtetin e ti, për pasuritë e ti të paligjshme, shkatroi shtetin, ekonominë, shkatroi jetët e mira njerëzve. Tani që provat janë në sytë e çdo kujt, ta din mirë se zotimi im i 16 shkurtit qëndron e do të qëndrojnë fuqi, nuk ka e nuk do të ketë negociata me Edi Rama kryeministër, nuk ka e nuk do të ketë marrëveshje politike pa dënuar hajdutët e votave, nuk ka e nuk do të ketë asnjë marrëveshje politike pa çliruar një herë mirë votët tuaj, lirit tuaj, dignitetit tuaj. Ramai! Ramai! Orat e ditë të ardhshme janë vendimtare dhe në këto ditë e orë të ardhshme laku do të ngushtohet në qafën e së keqes. Do të ngushtohet sepse e keqa ka rënë në gropën që ka gërmuar tash sa vite për shqiptarët e thjeshtë. Edi Rama është i pashpresë. Pazar me opozitën nuk do të ketë. Harrez dhe falje nga shqiptarët për krimet dhe vjedhjet nuk do të ketë. Apo jo? Pra do të ketë vetëm një rrugë për dalë nga kjo krizë. Dhe rruga është e përcaktuar në çdo manual kushtetute dhe standardesh europiane para drejtësisë. Në burka i tutë të votave, qeveri transitore, pa Edi Ramën, reform kushtetuse për t'ja kthyer shqiptarëve pushtetin dhe votën. Në zgjedhje të lira e të ndeshme, ku sovrani do diktoj me votë e do të shkarkoj me votë qeverin, vetën kjo do t'i hapë rrugë ekonomisë shqiptare për gjithë shqiptarët. Vetëm kjo do t'i hapë rrugë mundësive për punësim me paga dinjitoze për rinin shqiptare, reformës në arsim dhe shëndetësi, respektit, mirënjohjes dhe përfshirjes elitës së mendjes e të shpirtit shqiptarëve në çdo vendimarrje, kthimin e bashkëtesës demokratike në një standard të pa negociushëm europian. Unë besoj të ke Europa, ju besoni të ke Europa, ne besojmë të këdhera dhe standartet europiane, por që t'japim fund kësajt keqe, na duhet që këtë kriz të mbyllim vetëm për mes zbatimit të standarteve europiane. Ramai! Ramai! Standarti europian, zgjedhje të lira të ndeshme, na ka bashkuar këtu. Standarti i vlerat dhe parimet e perëndimit kërkojnë pas një më dyshje largimin e qeverisë krimit dhe vënën e tyre para drejtësisë. As një hap pas nga këto kondita vlera dhe parime europiane, këtë kërkon populli europian i Shqipërisë. Dhe opozita nuk të rriqet, as t'i hap pas. Ramai! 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 Ramai!
qëndrezër dhe motra. 4 muaj qëndrez ditë e natë, çmontuan grehinën kriminale para syve të botës. Një javë në ndanë, nga 30 qershori, varreza politike e organizatës kriminale Trilindjes. Juftoj të jemi bashkë në çdo sheshe, në çdo rrugë, për të mbrojtur kushtetutën, për të mbrojtur demokracinë, me fuqinë e papërballueshme të kauzës së drejtë, të shpirtit evropian, të dashurisë për vendin dhe fëmijët tanë. Dhe juftoj tani, në përmbyllje të këtij mesazhi të qartë e dëgjuar kudo në Europë dhe në Amerikë, marshoni me mua, vëllezër dhe motra, marshoni me mua drejt parlamentit, marshoni me mua drejt shtëpisë së lirisë, partisë demokratike, le të marshojmë bashkë, por ndizini dritat që ta shohë gjithë bota, hapin e shpresës, hapin e dyshimit, dritat lartë. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shqiprinë, fitore!